Nën kryetarja Partisë Demokratike të Kosovës, PDK, Vlora Çitaku, ka fesuar qeverinë e Kosovës për vendimin e bashkimit evropian, që vendosi të njohë pasaportat e Serbisë që lëshohen për serbet e Kosovës. Çitaku përmes një shkrimi në rrjetin social Facebook, ka thënë se ky vendim është debakël politik dhe diplomatik. Pra, pasaportat e lëshuara nga strukturat paralele të Serbisë pas kanë marrë sot vullë legjitimiteti nga BE. Çfarë debakli politik dhe diplomatik për qeverinë Kurti? Ja ku e solën Kosovën sjellet infantile dhe aventureske të kësaj kaste, u dhe heqise, ka shkruar Çitaku në Facebook. Këshilli Bashkimit Evropian ka marrë vendimin që tua liberalizoj vizat serve të Kosovës që mbajnë pasaportat të Serbisë, që lëshohen nga zyra koordinuese e Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë, ku sipas të cilave Kosova është pjesë e Serbisë. Lajmi është bërë i ditur përmes një komunikate nga mediat nga Këshilli Evropian. Këshilli vendos heqjen e vizave për mbajtësit e pasaportave serbe, të lëshuara nga Drejtoria Koordinuese Serbe. Miratimi i sotëm nga Këshilli përfundon procesin legjislativ, me hyrje në fuqi të rregullores, e cila do të ndodhë në ditën e 20 pas botimit në fletoren zyrtar të BE-s, ajo do të bëhet e zbatueshme në të gjitha shtetet anëtare të BE-s, thuhet në komunikat.